Banorët e Reçicës së vogël që jetojnë në rrugën 146 kanë alarmuar rrezikun për përmbytje dhe vërshime të reja nga proji që del nga shtrati, kur ka rreshje më të mëdha në këtë periudhë. Në këtë pjesë të lagjes Reçicës, 2 vite më parë kishte vërshime të mëdha të cilët bllokuan këtë lagje për ditë të tëra. Banorët që jetojnë në këtë lagje kanë shprehur shqetësimet e tyre se mund të përsëriten situata të njëjta, kurse problem ka qenë edhe zënje kanalizimit atmosferik dhe më pas uji ka vërshuar në rrugët e kësaj lagje. Në ndërkohë, sipas informacioneve, edhe mbrëm ekipet e komunës së Tetovës kanë dalur në terren për të sanuar problemin. Lidhur me këtë problem, kryetari i komunës së Tetovës, Teuta Arifi, se situata e krijuar në Reçicë të vogël ka qenë për shkak të shkrirjes së dëborës, kur edhe ka patur sasi të mëdha të ujit. Me qenë se ka pasur shkrirje të shpejt të borës, normalisht ka pasur lëvizje jo të lumit, po ka pasur lëvizje të një proji i cili ta zëm nuk ka qenë edhe shumë i njohur as për banorët e as për ne, i cili mbrëm domethënë ka vërshuar një pjesë të rrugës. Ekipet kanë dalë në terren që dje, kanë intervenuar që dje dhe kanë vazhduar dhe do vazhdojnë me intervenimin në të njëjtën kohë, domethënë situata paraqitet e sanuar dhe në të njëjtën kohë, ashtu siç e kemi punuar projekte për pika të ndryshme ku janë paraqitur rrjedhje të lumeve që ne nuk i kemi pasur, si të them, në hartën tonë, do projektojmë edhe aty një rrjedhë të organizuar të lumit me qëllim të projit, me qëllim që të mos shkaktoj probleme qytetarëve. Aktualisht, në viste tjera të Tetovës, situata paraqitet stabile nga vërshime të reja të rrjedhës së lumejve në rajonin më të gjerë të Tetovës. Darko Blazhevski, kryetari komunës së Jegunosit, tasë me kujdes e përcjell situatën dhe janë të gatshëm për intervenim eventual, nëse sërish vjen deri në rritje të nivelit të Vardarit. Mbrëm deri në orët e hershme të mëngjesit e kemi ndjekur situatën. Nesër Komisioni Komunal do të bëjë vlerësim të dëmit. Jemi në kontakt me Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Ujrave që të bëhet vlerësim më i shpejt i dëmeve. Biseduam edhe me kryeministrin Zoran Zaev që të na ndihmojë për parandalim dhe zgjidhje të situatës me vërshimet dhe të pengohet që situatat e tilla të përsëriten, tha Blazhevski. Për shkak të shkrirjes së borës dhe rreshjeve të shiut, ishin vërshuar më shumë fshatra nga komuna e Jegunocit. Ishte vërshuar dhe sipërfaqja rreth rrjedhës së epërme të lumit Vardar në forin të Kosivarit dhe në Strimnic të Tetovës. Edhe qendra për menaxhim me krize informoi se situata ngadalë po normalizohet dhe se niveli i ujit në të gjitha vendet e rrezikuara ku Vardari mbrëm kishte dalë po zvoglohet. Në fshatin Poroj, niveli i lumit të këtij fshati nuk është rritur dhe nuk ka ndonjë rrezik për përmbytje, por banorët apelojnë që të kihet më shumë kujdes sepse ditëve në vijim pritet shkrirje e dëborës në viset malore, me çka mund të ketë situata të jashtëzakonshme si në vitet e kaluara.